Zhvlerësimi i lekut kundrejt euros vjen si pasojë reflektimit të dreqeve ndërkombëtare në kursin e këmbimit, por kryesisht për shkak se fluksi i parave të emigrantëve të dërguara natdhe nuk është më në vlerë të lartë. Kështu e argumenton mbi zotrimin e monedhës europiane kundrejt asaj vendase, eksperti ekonomist Elvin Meka. Sipas Mekës, të dy këto faktorë sjellin detyrimisht një forcim të monedhës së vendeve të Bashkimit Evropian ndaj lekut shqiptar. Fakti që në momentin në këto ditë, domethënë paktën 2 ditë fundit, kemi një zhvlerësim të lekut, pra në një drejtim të kundërt nga pritshmëria, ka të bëjë kryesisht me zhvillimet në tregjet ndërkombëtare, kryesisht si pasojë suksesit në fisedimet për zgjidhjen e borxhit të Greqisë. Ndoshta fluksi i parave të imigrantëve nuk është në atë masë saqë do të mund të ndikonte në një farë mënyre në përmbysjen e këtij lloj raporti euro-lek. Nga ana tjetër, luhatjet e fundit të regjistruara në kurset e këmbimit valutor sjellin pasoja jo fort të mira për konsumatorët shqiptar, pasi sipas Mekës ata janë më të dëmtuarit nga kjo situatë. Natyrisht çdo zhvlerësim i monedhës shqiptare shkarkohet ose zbret te konsumatori shqiptar, sigurisht importet do të bëjnë më të shtrenjta, që do të thotë një pjesë e mirë e mallrave të konsumit do të blihen, do të paguhen më shtrenjtë nga ana e konsumatorit shqiptar, dhe gjithashtu do të ketë një presion për sa i përket kësteve të kredive që do të paguajnë monedhë të huaj, kryesisht në euro. Ndryshe nga çpritja e monedha vendase, leku ka filluar të humbas përsëri terren kundrejt asaj europiane, duke shkuar në drejtim të kundërt me pritshmëritë e ekspertëve apo të kurseve të këmbimit valutor. Mbizotrimi i monedhës shqiptare ndaj euros ka zgjatur vetëm një javë, duke krijuar sërish pak kënaqësi dhe probleme tek personat dhe subjektet që kanë marrëdhënie me monedhën europiane.